Përshëndetje miq. Mirë se erdhët në Pasion Kuzhine. Receta e ditës së sotme do jetë e përgatitjes. Do përgatisim një tavë vetëm me 3 përbërës me patate, proshutë dhe djath. Si e shikoni, ka shumë pak përbërës dhe përgatitja nuk zgjat më shumë se 15 minuta. I shikojmë të gjitha procedurat radh njëra mbas tjetrës. Fillojmë nga puna. Këtu kam 1 kg me patate. I presim patatet në këtë mënyrë. Duke i prerë dhe duke i vendosur në tenxhere. Pasi i vendosëm në tenxhere, i mbulojmë me ujë dhe do t'i zijmë për 20 minuta. Mund t'i shtoni dhe shumë pak kryp. Këtu kemi një qep, është një qep e plot, e presim holl dhe gjysëm rrethore. E vendosim në tigan, duke i shtuar pak kryp, gati 50 ml vaj ulliri dhe e vendosim në zjarë. Tu kam proshut, është e prerë në feta, por e prisim dhe në pjesë më të vogla. Janë gati 200 gram e proshut. Proshutën e kemi gati, kemi 3 thelpinj hudhër, i shtypim dhe i presim. Ndërkohë dhe qepa në zjarë është zbutur, është bërë transparente. Në këtë moment shtojmë 3 thelpinj hudhër. Shtojmë dhe proshutën që prem pak më parë. Do t'i japim një skuqje të lehtë për gati 2-3 minuta. Dhe më pas do t'a largojmë nga zjarri. Kaq është mjaftueshëm, e largojmë nga zjarri dhe merremi me përgatitjen e salcës. Në tigan shtojmë një lukë gjelle me gjalp, pak vaj ulliri. Pasi të shkrim vajin, do t'i shtojmë 2 lukë të plota me miell. Të përgatitet si bechamel, por në vënd të qumshti do t'a zëvëndsoj me lëng mishi. Kjo salcë është e përshtashme për të gjitha ata që janë intolerant ndaj laktozës. I grim piper të zi, pak kryp, kati një lukë çaj me rigon, dhe në fund fare gati 600 ml me lëng mishi. Do ta përzim derisa masa të shndrohet në një krem të holl. Në fund fare do t'i shtojmë një miks me erza. Gjatë kohës që ne përgatisim salcën edhe patatet zjejnë, është koha e mjaftueshme sa përgatitim salcën me bechamel dhe qepën me proshut, patatet kanë zjerë plotësisht. Fillojmë me montimin e tavës. I shtojmë në fund të tavës pak nga salca e përgatitur. E hapim gjithandej. Dhe si për do vendosim patatet e zjera dhe të kulluara nga ujë, nga lëngu. Edhe lëngun e patateve unë nuk do ta flak, por do përgatis një supë të kthjellët me të. I vendosim edhe qepët me proshut dhe hudra, e shpërndajmë gjithandej. Dhe sipër do ta mbulojmë me salcën me lëng mishi. Si e thash edhe në fillim të videos, nuk zgjat më shumë se 20 minuta përgatitje kjo tavë. Si për do të ambullojmë me djath guta, ose si e njojmë në ndryshe djathin e pizzave, dhe pak djath të verdh, dhe direkt dhe në fur, vetëm për 20 minuta. Si për unë i shtoj dhe një miks erzash, i thyen dhe atë ngjyrën e bardhë të djathit gjatë kohës që piqet, por sigurisht që i jep edhe shije. Direkt dhe në furë. Kjo është gjendja e tavës e sapo pjekur.
Si për unë do t'i shtoj disa qep të njoma të prera hol, dhe dreka është gati për të konsumuar. Është perfekte dhe është fiks për 6 persona. E vendosim në pjatë dhe dreka gati. Kjo ishte dhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.